Lam të mirë Besa Imami. Një ceremoni homazhu mbajt në hollin e teatrit kombëtar për aktoren e madhe të skenës shqiptare Besa Imami, e ndar nga jeta në moshën 86 vjeçare. Personalitetet të larta shtetërore, përfaqësues të institucioneve të artit, medias, miq dhe koleg, bën homazh për aktorin legjend të kinematografisë. Ishte një ndër aktorët e para që bashkë me kolegët vunë themelit e teatrit tonë. Ishte koha e pasioneve të mëdha, ishte koha e aktorëve të mëdhenj. Dhe ndërmjet aktorëve të mëdhenj, ishte një zëj fuqishëm i gravet, i aktorëve tona. Dhe një zëj fuqishëm ka qenë dhe i Besa Imamit. Ishte atë ndjehemi keq të gjithë, pasi humbim sot një prej ikonave do të thosha të teatrit shqiptar, të teatrit kombëtar, por edhe të kinemas. Traditën tonë emra të tillë kanë lënë shumë dhe kanë folur shumë sidomos për të rinj. Besa Imami interpretoi në 90 role. Për publikun shqiptar janë të paharrueshme interpretimet e roleve të grave shqiptare me ndikim në historinë e Shqipërisë. Besa Imami do të hutohet gjithmonë për interpretimin e jashtëzakonshëm në filmin Skënderbeu në rolin e Donika Kastriotit. Mali dhe birri, fushat e liruara, kodra të mbuluara me pyjt të gjelbruar. Besa Imami u lind në Gjakov në 8 gusht 1928.